Përshëndetje të dashur teleshikues të jeta shkollore dhe televizori Kopriku ku mund napim në pjesë. Përgatitet të filloj pra takimi I javës 24 këtu në kompleksin sportiv të Vëllezër Duli Veleqiku Naftari. Kujtojmë që në fazën e parë ekipi I Veleqikut është mundur me rezultatin 1-3 në qytetin e Salin. Tani janë rreshtuar dy ekipet. Skuadra e Veleqikut është vesh tërësisht në të bardha, ndërsa ekipi I Naftarit tërësisht në të zeza, përveç portierave pra që janë. Ekipi I Naftarit është jeshil, ndërsa Lopçi është blu me të zeza. Këtë takim do ta gjykoj një 4 nga Tirana, Andi Toska, Dorian Shkemi, Amorello Kërçuku, Florian Hysa, ndërsa delegati I Federatës Kamtare është Shiaka si I mirënjohuri Sabri Kalleshi, vëzhgues është Shkodrani Agron Kastrati. Këtu së bashku pra me Mëncurin do ju përcjellim live këtë takim të javës së 24. Aktualisht sot luhen këto takime, Veleqiku Naftari pra këtu këtë takim që pritet nga sekondë në sekondë të fillojë. Pastaj Shiroka pret Basanien, Luizi 2008 Erzeni, Beslidhja Tërbuni dhe nesër Lat Adriatiku Sopoti Gramshi Kaposhim. Tani pritet vetëm vështrima e gjyqtarit kryesor pra Tiranasit pra Toska. Të shohim tani formacionet. Topi është vendos në mes të fushës është ekipi I Veleqikut që do bëj topin e parë. Veleqiku luan me Lopçin, Çokaj, Kaçaj, Banushi, Rostemi, Ragami, Imeri, Smaka, Gjini, Shekaj, trajner Besnik Duli. Ndërsa ekipi mik është me Antepele, Gjishti, Gjisa, Mëtketa, Dhambi, Shabonaj, Rappeli, Dedja, Beskonf, Obina dhe Malaj. Trajner Elson Kepa. Tani pritet vetëm vërshtrima e kryesorit pra Teran Toska dhe vërshten. Topi kthehet mbrapa te Ragami drejt Kaçit. Ragami tani kapiteni Banushi, I pavdekshmi Ganushi. Më falni, është Çokaj pra kapiteni I skuadrës. Tani është Vis Rostemaj. Smaka Shekaj. Kujtojmë që skuadra e Veleqikut sot një javë më parë pra në stadiumin Ismail Xhamalit të Tërbunit ka humbur me rezultatin 4-3. Duhet kujtoj, sepse ne kemi përcjell disa kronika, vetëm 2 minuta pa përfunduar takimi shënojnë 2 gola rradhazi pra futbollistët e Tërbunit pra. Sot Veleqiku është I motivuar, ashtu siç e kam ndjekur çdo ditë në stërvitje. Duhet të bëjnë kthesën sepse Veleqiku 2 takimet e para I ka marrë 4 pikë, pra ka fituar me Adriatikun, ka barazuar jashtë dhe ka bërë 2 humbje, një këtu në Koplik me Shirokën dhe ka humbur në Puk. Tani vjen goditja e parë e kënit për skuadrën mike pra nga Naftari. Kujtojmë që në këtë qytet pra në qytetin e Salinit që është ekipi I Naftarit, trajneri Besnik Duli është aktivizuar, ka luajtur pra ka pasur aty e ka filluar futbollin. Topi largojnë atje ishte Gjini, Imeri më falni. Pra trajneri Duli 16 vjet e gjysmë ka luajtur për ngjyrat e Naftarit, atëherë ka qenë në kategoritë parë, pasi nuk ka pasur Superliga. Përsëri e fillojnë me pressing futbollistët e Naftarit, 2 korne pra nga njëri krah në krahun tjetër, tani në krahun e majt të sulmit. Lopçi çon duart lart, kërkon vëmendjen e shokëve, topi para portës, atje me kokë mjaft bukur. Ka gjujtur atje shtatlarti me numër 3, I ardhur pra Gjishti, I ardhur nga mbrojtja, qendra mbrojtësi pra. Por duhet them se Gjishti është kapiteni I skuadrës. Përsi Gjishti, kapiteni I skuadrës me numër 3, tani është numri 11. Do palë, janë 4 futbollistë të jashtëm.
tek ekipi i Naftarit, ka dhe rezerva, 5 futbollistë janë. Topi marrë në zonën e Sërëpsisë, atje Lopçi pa shqetësuar nga askush. E ndalon me gjoks, pastaj e ul poshtë me 2 këmbët dhe kombinon atje me kapitenin Besar Çokaj. Çokaj nis top të gjatë atë në qendër. Përsi është kapiteni i skuadrës. Tani Ymeri e hap tek Zaraj. Ka përballë numrin 4 atë. Gjika. Arriva një lojë për naftetarin Gjika atje. Në këtë ditë pra mjaft të mirë, pra një ditë e ngrohtë, sa po të raket thuj se pranvera, pra sot jemi me 27 shkurt, edhe ndoshta do të bëj edhe një urim të gjithë besimtarët musliman në këtë ditë të Ramazanit, pra është dita 10 e Ramazanit, një agjerim të lehtë. Tani rikthehemi tek takimi, ka është një futbollist i shtrirë Menduku. Numri 22. Ba disa veteranë Belgjiku, pra me Rustemajn, me Çokajn, Banushin. Banushi tani. Brenda zonës, ndoshta edhe dielli e pengon, por topi shkon vetëm tek portieri Antepele. Edhe ky është jashtë, është numri 20 atje. Obina ka përballë Kaçaj, do luftim Obina Kaçaj. Obina ka si topin në zonë atje, ka dal huq Çokaj për një moment. Por kanë ndonjëra të Rustemaj mjaft mirë, largon topin. Janë futbollistët e Naftarit për këto 3-4 minuta, 4-5 minuta më themi, me ngulmues, pra kërkojnë më shumë të afrohen portës së Lopçit. Lopçi e vendos topin aty ku duhet. Edhe kombinon atje me kapitenin Çokaj. Shtyn përpara Çokaj, edhe një vështrim. Një stop rrethën e mizitues, Shekaj mundohet e man me gjoks, po mundohet të kombinoj me smakën. Tani është Ymeri me numër 7. Zara i ka përballë numri 4 atje. Gjika. Edhe numri 8, Ovambi. Topi rrethën e mezit fush atje. Vazhdon topi në gjysmën fushën e Belgjikut atje. Numri 9, Shabanaj. Tani Banushi, Zaraj, Ymeri. Largojnë topin futbollistët e Naftarit. Ymeri, janë Banushi. Banushi mundohet të çaj vetë, ka numrin 9, Shabanaj. Dhe e shkruaj disi bërë një rrethullim, me kalon topin tek Ymeraj. Ymeraj përsi tek Banushi, Shekaj tani. Shekaj mundohet të çaj, çan mes dy futbollistëve. Edhe fiton këtë goditje nimit, pra në gjysmë fushën e skuadrës së Naftetarit. Ka shkuar atje. Gjithmonë është Arsen Banushi. Drejtën brenda zonës, atje me kokë Ymeraj, topi shkon tek shtylla e parë, por atje portieri Antepele. Minuta e 9, pra vazhdon rezultati 0 Belgjikut, 0 Naftetari. Vrapon Kaçaj atje, vrapon edhe Lopçi. Ka dyja duart lart, ka për topin me shpejtësi, tani kërkon të gjejë një mbrojtës, ka lidhur kapitenin Çokaj përsëri e çon e kthen tek Lopçi. Lopçi vjen pasime tek Çokaj tani duhet në rëndëmendje, nuk do ta kthej mbrapa, do të shtoj përpara, pra ashtu bën. Është Gjini atje, një lojtar mjaft i mirë Gjini, pra edhe Shekaj, Gjini pra i ardhur në fazën e dytë, ka shënuar dhe disa gola, pra topi mjaft atje, vrapon numri 22 atje, vrapon Rustemaj. Or në rrymën atje, për pak topi tek Gjini e mand topin mes dy futbollistë Gjini, kërkon një lojtar, kanë Banushi një kras i lartë shumë. Të shohim nëse mund ta kapin Smakaj brenda zonës, por e kanë në hyrje mbrojtja me shpejtësi atje numri 22 Malaj. Tani Ragami, Vis Rustemaj, cross brenda zonës atje, është edhe Gjini, me kokë Gjini atje.
Po, ka dalë huq njëri nga futbolistët, pa, i largojnë përsëri atje, tani janë futbolistët, është Ymeri, e këthen më mrapa Ymeri tek Kaçaj. Alfred Kaçaj pra, ka qurë tek Banushi. Përsëri Ymeri përsëri tek Kaçaj, ndoshta do të tërheqin disi për të kundërshtuar me atje topi tani kapiteni Çokaj. Çokaj e nep përsëri tek Kaçaj. Luan rreth 11 minuta loj, o varë rezultati 0, Veleqiku 0 Naftetari. Kaçaj. E këthen mënohet kombinoj atje me Zaren, por ka ka një mbrojtje, ka larguar topin jashtë vijës anësore për të riven loj me Arsen Banushin. Afrohet dhe Shekaj, e manë topin Shekaj, në të njës Banushin, pa është të pi shpejt, për topin tani e rikthejet, rivenja loj në krahun tjetër, pra e të ekipit miqve. Kapiteni skuadrës, pra, numri 3, Gjishti, ka nërhyrë atje fuqishëm, Elvis Rostemaj e ka nëzirë topin jashtë, rivenja loj për ekipin e Naftetarit është Melaj me numër 22. Rolin e sulmuesit Majt, Melaj në top të gjatë atje, ka 2 futbollistë. Të Naftarit është tani ishte Ragami tani ka dalë vëllëtar, pa është numri 5 atje. Menduku tani është Dedja edhe këtë partin e mbrojtjes bashku me Gjishtin, pra Dedja lënë si Alfi Djath, ose i Majt është kapiteni Gjishti, pra Kaçaj vrapon, ka nga zmimin numrit 20 atje, por me kokë e ka quar tupin tek Lopçi. Lopçi. Tani është përsëri atje. Kaçaj, shtin për para, kërkon të gjenjë një koleg të ti, ka gjitur Besat Çokaj, i cili hedh një vështrim. Çokaj jep një goditje në rrethën e mezit fushë atje, por është e gabuar për një moment, ka një ndërhyrje gabuar, ndoshta nga Ymeraj në dëm të numrit 4, pra Gjika. Në fund, jep goditje, ballore drejt në zonë, me kokat i njëri nga futbollistët, për largon atje edhe Kaçaj, numri 8, gjujtja është shumë e gabuar. As cross dhe as gjujtje, pra ishte Dhambi me numër 8. Arriven e loj për portierin Lopçi. Të shohim që kapiteni Besat Çokaj Çokaj në rrëdhe me zyrë Gjini atje, por është numri 11 atje, që e ka larguar topin, pra. Tani Ragami, rolin e relatorit, por e kanë marrë përsëri misit nga qyteti atje, është numri 4, pra Gjika, komandant e kapiteni skuadrës, përsëri Gjika. Topi kthehet tek Melaj me numër 22, Melaj bën një lëvizje mashtruese, e kthen mbrapa tek kapiteni. Topi edhe me mbrapa tek numri 15, pra Dedja, tani Veleqiku me Gjinin. Gjini niset atje me shpejtësi Smaka. Ka përballë një mbrojtës, Smaka, lëvizje mashtruese Smajtës. Edhe mundohet të çaj vetë, jep një kres tokasi, por e largojnë për një moment. Tani Zaraj e mban topin. Gjujtja e Gjinit, vjen dhe goditja e parë, pra tek disa ishte Gjika, ishte Gjini, mori një top në zonës rëpsis, pra edhe topi ka shkuar rreth 1/2 metër, pra nga trekanshi i portierit Ante Pele. Niset skuadra e Naftetarit, por atje është Kaçaj, numri 11. Trabelli, është numri 4 atje, Gjika. Pra Drapoli,
edhe këj futbolist, janë 5 futbolist. Topin gjysmues e Belgjikut, i ka qaj me kokë atje. Përsëri ekipi naftarit, top shumë i gjatë atje, vrapon Çokaj, vrapon edhe numri 19, Beson Kofu. E man topin të vija kënore Beson Kofu, por ka shtyr atje. Rostemaj, dhe vetëm rivenje ansore për ekipin e naftetarit. Shkuar atje. Malaj me numër 22 të rivenje ansore, në rivenje dhe Çokaj. Nësëri Malaj me kokë, më të gjej numër 11 ati Çokaj, i largon. Por është dedje. Tani Zaraj, Gjini dhe kapiteni skuadrës, dhe edhe portieri Gjini, ka të vështirë, Gjini vazhdan ka ndërhyrje të gabuar. Jo, thot kryesori Tiranës si pra Andi Toska, dhe loja vazhdan. Pra Gjini ishte përballë kapiteni skuadrës, por u afrua dhe portieri, pat një pengim disi, por arbitri ishte çfarë pranë dhe loja vazhdoi pa asnjë lloj problemi. Tani Rostemaj. Fiton të rivenje lojë Smaka, me numër 66. Rostemaj. I kthen mrapa tek Çokaj, kapiteni skuadrës, Beson Çokaj. Leçiku sa të luajnë tërësisht pra me fanerat bardha, pra jo me fanerat karakteristike të saj që ka luajtur në tribunin dhe në disa takime pra. Tani është Saraj e kthen topi mrapa atje, Kaçaj. Janë Banushi e mund ka ataka. Në i Banushit dhe ka goditjen nimin pra me njëherë ka vështirë. Banushi pritet kros atje. Banushi gjysë larësijet, po e marrin mërindjet e naftarit. Tani Çokaj, në një top të lartë atje, mundohet ta maj Smaka, po nuk arrin të zotërojë, del topi jashtë, rivendin lojë për skuadrën e naftarit atje. Malaj, me numër 22, do të shërbej për shokin. Malaj, topi. Larguar Ragami për një moment, po janë futbollistët e naftarit, numri 19, Beson Kofu, numri 8 tani, Lambi. Shabanaj e hap bukur atje, kur del Banushi e largon ato pa shkuar te numri 4 pra Gjika. Tani Banushi. Rivendin lojë tani. Kaçaj. Alfred Kaçaj, me numër 55, e kthen mrapa tek portieri Lopçi. Kaçaj të top, Kaçaj mundohet të nisë top të gjatë, por gabuar për një moment, tani janë futbollistët e naftarit që kërkojnë tani, po është Rostemaj. Kaçaj me gjoks, ka ngasmimin e numrit 8 pra Lambi. Topi rreth e vizjuar Shekaj. Është Malaj me numër 22. Ka ndaluar Smaka. Shekaj do dënuar, më pritet të kalojë Gjini, por ka goditje kanë në krahun e djathtë. Banushi topi gjatë atje, Gjini e ka kthyer mrapa atje tek Zaraj. Zaraj është një ngacmuar pra nga numri 8, po Zaraj ka marrë topin. E ka humbur për një moment, tani është numri 19 atje, por hjellet në kundërshtim skuadra e naftarit. Tani topi vanohet e fije, por prap nga djathta Shabanaj. Është numri 19 atje, që ka gjujtur një top Togazi, ishte Beson Kofu, por tek shtylla dytë atje në plazhën topi lehtë e ka neutralizuar pra këtë kundërshtim të ekipit të naftarit. Lopçi e hap topin nga e majta, atje ku është Banushi, top Togazi. Topi ka shkuar tani në fushën e naftarit, është kapiteni i skuadrës pra Gjishti. Më shumë tani në Rostemaj
kombinojnë me Çokajn, I cili me gjaks tanë ka pasur më afër atje portierin Lopçi. Lopçi e ka përsëri, e ka vënë topin përsëri. Kapiteni Çokaj kërkon që të dalin përpara. Smakaj kombinoi me Shekajn. Përsëri sa një gjysmë fushë në gjysmë fushë tjetër. Lopçi përsëri. Topi ka dalë jashtë. Malajt kapiteni I skuadrës ishte një stop të gjatë, jo, më falni, nuk ka rifilluar loja la, sepse duhet të rifilloj me portierin Lopçi. Lopçi jep shkudazin me kapitenin Çokaj, shtynë përpara. Topi gjatë, shumë gjatë atje, o largon atje. Dedje, Leri, niset atje, Smakaj, mundohet të gjej Shekajn, por janë mjaftë vendosur mirë. Ragami ka larguar topin, por është përsëri skuadra. Llambi me numër 8 atje, Llambi ka një prekje topit me dorë nga njëri nga futbollistët e Veleçikut, ndërsa është Ragami në rrethën e mezit fushë, pra. Topi qatë, brenda zonë. Largon Çokaj për një moment, po përsëri atje, numri 8. Me të këmë, mundohet të arritoj këtë goditje kanit, por jo, ka goditje kanit. Numri 19. Topi brenda zonës, Tokazi, largojnë atje, Shabanaj, por e merr Shekaj mirë. Shekaj, mundohet të një Zaraj finde Zarajt. Ka kaluar numri 20 atje, Obina. Por kanë hyrë në 4 dhe vjen goditja e ndimit. 25 minuta lojë, Banushi, Tokazi, jo shumë I favorshëm. Llambi, shtyn Llambi top të gjatë atje, ka shku dhe numri 20 atje. Ombina, por tani është Ragami. Zaraj, vjen një futbollist Zaraj, shtyn përpara. Po fiton edhe këtë goditje. Zaraj duke se është I dëmtuar Zaraj. Është I gatshëm, pra ndoshta do bëj kës tani. Drejtori I skuadrës vazhdon të udhëzojë ndoshta në gjuhën e përmjet telefonit ton, Banushi tani. Top drejtën në zonë. Pa largojnë futbollistët tani Zaraj e lën nuk merret vesh me Ragamin, niset numri 20 atje. Obina ka ndërhyrë në Ragami nga mbrapa. Me një herë kryesori shof Shekajn ose Smakajn tani pritet ose goditje ose kës direkt në port, direkt përpaksa nuk gabon Lopçi me 2 kohë me vështirësi. Ishte një top I lehtë, por ndoshta Lopçi tani ka edhe një dëmtim. Do të filloj me një top të diskutuar. Kryesori pra Toska e ka vënë topin portierit Lopçi, pra rifillon Banushi. Minuta 30, pra ndoshta të 2 minuta në prerje do të zjatën në pjesën e parë. Tani Xhini ka në Shekaj. Topi kthehet mbrapa aty ku mbrapon portieri. I cili kombinon atje me mbrojtësin. Gjika. Është numri 5 atje Menduku. Ragami me kokë për një moment. Pastaj mund të nisë të Gjini, pa ka ullë kokën shumë numri 5 dhe ka larguar topin Menduku. Topi gjatë atje është Shabanaj me numër 9, Banushi. Top tek Zaraj e mon topin për një moment, por numri 4. Topi mbrana zonës, Tokazi. Largohet për një moment atje, po është tani 4, Gjika atje, topi gjatë, shumë I largë. Sili,
Ka dhe limit për Veleçikun. Top shumë I gjatë atje, I banushit atje, Sheka I vetëm atje. Për smaka, mënot të njësë atje, visë Rostemajn. Visë me mazuzër, ka kaluar për një moment, po është në numërin 19 atje, Bos Kofu. E kanë zirë topin jashtë, për të rëven loj nga skuadra Veleçikut. Do t'jenë visë Rostemaj. Visë Rostemaj. Do të shërbej për shokët e tina, pra kërkon të gjej një falbir të barë, ka tjetër Sheka I për një mëllë Sheka, mulluar nga 2 futbollistë. Ka dribluar njërin, ka fituar edhe këtë riven e loj, përsëri riven e loj, deri të vija këndore thuj se po shkojnë në riven e loj, Visë Rostemaj. Visë Rostemaj. Ka tjetër Ragamin. Ragami ka në hyjet gabuar në Ragami. Është numri 19, sinjalin s'ka përshtyr, tani do të shthen Banushi, drejtën port, me koka ti s'makaj. Për plas për një futbolista, në hynë Banushi e tje. Gjudi e gabuar, shumë gabuar. Ka një futbolist të dëmtuar, ka rajtë topin në turi, edhe kryesori pra tos ka kërkon stafin mjekësor. Antipele e nisë nga Edjatha. Topi gjyshe vurës e Veleçik. Banushi. Ymeri, Shekaj. Një Zarajn. Zaraj e përplas për një mojës, tani ka shkullë Shekaj atje. Shekaj. Nuk të dërbloj atje, por është Shabanaj. Ka gabuar për një topi rrëdhën e me gjysë vurës atje. Qokaj, përsëri atje. është futbolistët e ka I pretendim për faul në Rostemajt, por tonë s'kanë ndaluar lojë tani, arrivojnë lojë tani për skuadrën e Veleçikut. Shkan atje Visë Rostemaj, gjini me kokë atje. Ragami. Në të qaj vetë për para Ragami. Ka në rrimit gabuar, por loja vazhdan. Nga Banushi, Matët dhe Muni 2 futbolist. Muni ka stancë 9 meter e 15 centimeter, atje Banushi. Alas ka fështën tos ka Banushi tani. Direkt në port, pa largojnë mbrojtësit atje. Numri 5 atje, Mendu. Në rrynë atje Ragami. Është të pizjada atje ku vazhdën I vetën Obina, qanë tani ka shkuar dhe numri 8, Obina, edhe Shabani. Topi shkon për Shabanin. Shabani e mon topin mirë, gjuan, shtyll. Për pak sa Veleçiku nuk pësën golin. Shabana I vetëm 11 meter, jo më shumë, jo më largë. Se pika e tamam të pika e 11 meter shqit. Lopë që Kaçaj rifutën në lojë pra, pasi ka mërnim në parë, tani kapiteni Qokaj. 5 minuta nga loja e rregut. Nëse ka pasur disa vonesa, topin në gjysmë fushën e Naftarit, e largojnë me shpejtësi, rrethën e mezit fushë atje, Kaçaj sa po futur pra, pas atij dëmtimit të lehtë, tani bëjën numri 4, ka bërë një finte Shekaj. Ragami ka mulluar për një moment atje, është Ymeri, e kthen topin mbrapa tek Banushi. Kombinati me Ymeri ka mënuar një Zarën, po topi shpejt, po e largon atje me shpejtësi. Tani I naftetari pra, me numrin 11. Obina, topi Kaçaj. Rostemaj. E topi disi mrapa tek numri 22. Melaj. Ka prek topin me dorë, Rostemaj duket me Melaj. Do të bëj këtë goditje dënimin. Melaj me numër 22 pra. Akoma kryesori pra. Toska, me në thonë, në shtenë, topin në zonë në rëpsis, atje, mjaft mirë, një top me kokë atje, a dhe shënën kapiteni skuadrës. Gjikshi, një top, një harkore të shtylla e dytë,
as i pamuluar atje, kërësisht i pamuluar. Kapiteni i skuadrës pra Gjishti është numri 3 Gjishti, kapiteni i skuadrës përqafohet me trajnerët dhe stafin e tij pra një gol i bukur pra ishte Obina veprimet pa hijshme të Obinës. Obina ban shumë veprime, ndoshta gjyqtari 4 duhet ndërhy disa veprime ndaj spektatorëve, por edhe ndaj stafit drejtues. Zaraj. Ka dhe një karton të verë tani për numërin 15 pra numëri 15 pra Dedja. Toska duke se dhe vetë kryesori ka kryen Vanesa Manushi tani. Brenda zonës, Gjini me kokë, shtyll! Dhe gol në fund. 2 goditje pra Gjini, njëra nga lejtarët më të mirë të Veleçikut pra Gjini. Ka një problem, çfarë kanë futbollistit naftarit. Nuk e kuptoj çfarë hezitimit, sidomos futbollistët. Unë nuk mund t'ju them ashtu, futbollist me ngjyrë, por tani isha i detyruar ta përdori këtë fjalë shumë tensione po krijojnë këtu në kompleksin sportiv të vëllezërve Duli. Topi tani do të rifilloj për herë të tretë këtu në kompleksin sportiv, pra e kanë futbollistët e Naftadarit atje. Dedja, të përgjatë, në kështë funë për Veleçikut atje. Ka qaj me koke, këthën disi mrapa atje. Është futbollistët edhe mëdhej, por është Rustemaj. Plasje pa top se kuptoj. E ullë topin të gveni faulit vështën dhe kryesori pra Andi Toska, kapiteni Çokaj. Një stop të gjatë atje në gjysmë fushën. Ma në të zorë Alpsica atje, Gjini, Shekaj për pak sa s'ka vëzduar, tani është edhe Banushi, e manë Banushi për një moment. Nisi krës Banushi, është edhe Gjini atje me kokë atje. Ka një faul në rëna zonës atje, kapiteni atje Gjishti është autori i golit. Çokaj ka takuar kryesorin edhe në fund e myll, pa duke ka bërë shtesën vetë, edhe myllet pra pjesa e parë këtu në kompleksin sportiv Vëllezër Duli me rezultatin 1 Veleçiku, 1 ekipi Naftarit. Golat janë shënuar pra në 45 minutëshin e fundit, pra në fillim ekipi Naftarit me Gjishtin dhe 3 minuta me vonë ka shënuar Gjini për Veleçiku, 1 Veleçiku e 1 Naftari.